Lezër, Allahu Gjelle Gjelalu thot në një ajet kuranor, Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-aziz al-ghafur. Fot Allahu Jalla Jalaluhu ai pra Allahu i ka krijuar jetën dhe vdekjen për t'ju provuar se kush prej jush do të veprojë më mirë. Ai është i plot fuqishmë dhe falësi i madh. Lazer Allahu Jalla Jalaluhu jetën e kësaj dhunjaje e ka bërë një stacion, ku realisht është i përkoshëm për të arritur në destinacion. Prandaj, këtë gjë nga të regon shumë qartë, hadithi profetit Ali Saratu i cili thotë, Mali o li dënja, inna ma mëthali o mëthali dënja, ka raki bin i stavëllë tahtë të shëgjara, të më raha o të rakeha. Thotë profetit Ali Saratu Seram, shëmbulli im me dënjanë është si shembulli i ja jut, ati udhëtarit i cili hecën e hecën, më pas qëndron pak, pushon pak pos pos një hije pemë. Më pas ngrihet për sa dhe ikën dhe Kështu është jeta e kësaj dynjaje. Vëllazër, askush nuk duhet të mashtrohet me jetën e kësaj dynjaje e cila është një jetë e përkohshme dhe nuk është e përhershme ku njeriu do të përgatitet për atë për destinacionin e tij që është i përjetshëm. Prandaj vdekja është një nga elementët që e ndan njeriu nga jeta e kësaj bote. E ndan njeriu nga të afërmit e tij, nga fëmijët, nga bashkë, nga bashortja. Pra vdekja është një element që do ta shijojë çdo krijesë e cila Zoti xhelel xhelalu e ka krijuar. Pra ne thot Zoti na jetin kuranor kullu nafsin dha'iqatul maut. Thot Zoti çdo shpirt do ta shijojë vdekjen shpërblimet do të plotësohen vetëm në ditën e kiametit. Kushdo që shpëton nga zjarri i xhehenemit dhe hyn në xhenet, thot ai ka fituar gjithçka që mund të dëshirojë. Ndërsa jeta e kësaj bote, ndërsa jeta e kësaj bote është vetëm kënaqësi mashtruese, thot Zoti xhelel xhelalu. Prandaj Zoti xhelel xhelalu po na tregon në këtë ajet se fitimi i vërtet është kur njeriu i shmanget zjarrit dhe hyn në xhenet. Dhe na tregon gjithashtu se në jetën e kësaj bote mos u mashtroni se është një mashtrim i përkohshëm. Vlezër, jeta e kësaj bote nuk duhet ta neglizh ose nuk duhet ta angazhoj besimtarin duke neglizhuar botën e përtejme ose destinacionin që do të jetë për të i përjetshëm. Prandaj vlezër, në çdo ditë shohin në jetën e kësaj bote ë i madh apo i vogël, i pasur apo i varfër, me pozit apo i rithjesht që po vdesin. Pra që do thot se vdekja është një paralajmërim për gjdo kënd për t'i tërguar ati se në këtë botë nuk mund tjetë, nuk mund kjetë për jetësi as kush. Pra ndë e nuk duhet të vendosi në jetën e ti për qështën e ahiretit që e, fjallën do të. Pra nga i nuk duhet të thotë kur vjen çështja për për adhurimet, çështën për Allahun, çështën për për të përgatitur për botën e përtejme, thot, un um do të në të ardhmen. Jo, nuk ka kohë. Sepse koha është shumë e shpejtë, vdekja nuk vjen me lajmërim, ajo është pa papritmës. Prandaj Zoti xhël xhëlaluhu po na tregon neve në jetin kuranor që kur të vjen ky moment kur dhe njeriu do të dalë para Zotit, asgjë nuk do të i bëj dobi përveç veprave të tij. Prandaj thot Zoti xhël xhëlaluhu në ajetin kuranor, Ja ju në nasu të tëku rabbekum, wa khshau jo me la jeqzi walidun an waladi. Thot Zotit Gjeli Gjelalu o njërës, friksoj një Zotit tuaj, dhe friksoj ditës, pra ditës kja medit, kur prindi nuk do të, nuk do të mund të ndihmoj as pak fëmijën e vetë, e as fëmija nuk do të mund të ndihmoj sa do pak prindin e ti, premtimi Allahut është i vërtetët, i sigurët, pra ndaj mos e lini jetën e kësaj botët, ju mashtrojnë, dhe as djallin, mos e lini ti mashtroj për Allahun xhelel xhelaluhu. Lezer njeriu se si cili çdo kush prej nesh ta mendoj pak kur ta marrin pasi ai të ketë ndruar jetë, ta marrin mbi supet e tyre njerëzit dhe ta vendosin atë në varr ku ai Zoti xhelel xhelaluhu do t'i japë mundësit, që ai në këtë moment do t'i dëgjojë hapat e çdo kujt duke u larguar dhe duke e lanë atë të vetëm në varr. Në këtë moment e kupton njeriu se qëfar ka humbur, ose e kupton një riu se qëfar do të fiton. Pra, në këtë moment e kupton një riu që nëse ka qenë dhe për mirë, sa i lumë tërdo tjetë, dhe nëse ka qenë dhe për keqë, sa i trishtuar do tjetë në këtë moment. Pra në dhe thotë Zodit Gjene Allah do të thotë, tashmë na vini veç e veç. Thotë, ashtu si që ju kryuam herën e parë, pra tekë, duke lën pas vetes ato që ju patëm dhuruar. Pra, Allahu Gjeli Gjelalo e, e, e kryoj njëriun e vetëm, e soli të vetëm në këtë botë, po gjithashtu do të amare atë pëtë vetëm, edhe do të apysi atë pëtë vetëm. Pra që do thotë se njëriu do tjetë i para përgatitur me veprat e ti të mira, mos ta nënglijoj i jetën e kësaj bote duke u mashtruar dhe duke u distancuar nga veprat e mira. Lezer, në momenti kur njëriu të, do t'i i fryet suri në ditën e kiameti kur gjdo gjëtë do të prishet dhe më pas do të fryet për suri kur njerëzit do të rinjallin para Zotit Gjeli Gjelalu do të dalin para ti, lakuriq, këm zbathur, pa bërsunet, thot profit, në këtë moment do e kuptoj një riu që as gjë nuk do t'i bëjt do pikti një riu, përveç ve për sti. Për ne thotë Zotit, atë dit një riu do t'ik nga vëllaj, nga ema dhe nga jati, nga e dhe nga fëmijet e vetë, atë ditë se cili tyre do të ketë aq shqetësim për veten sa do t'i mjaftoj. Pra aq do të jetë i brengosur sa që nuk e ka menen as ke fëmia, as ke prindi, as ke të afërm as kush. A dit vetëm këtë fjalë do të dëgjosh për njerëzve, nefsi nefsi, vetja im sot. Nuk pyes për askën tjetër. Vlezër, këtë ditë që do të jetë ditë realisht e rëndë për secilin si nga krijesat që Zoti Xhelel Xhelalu i ka krijuar dhe që do të dalin para Zotit Xhelel Xhelaluhu, A dit njeriu, sidomos si domos, a i që ka bërkeq, nëse do t'i jipet mundësia që të sakrifikoj njerëzit më të afer ti, qoftë fëmin, qoftë gruan, qoftë afer me të ti, vetëm për qëpëtu vetëm do t'a bëjnë. Thotë Zotë i Gjene në ajitin edhe pse do të vihen të shohin njëri tjetrin, për të liruar vetën nga dënimi asaj ditë, thotë Zotë, fajtori do të sakrifikonte me gjithë që e fëmijet e vetë, edhe gruan, edhe vëllan e vetë, edhe farefisim, që i gjenden pra në jetën e kësaj botën, si dhe të gjithë ata që i gjendën në faqen e tokës, nëse kjo do të mund të ashpëtol dhe, të të zoti. Pasaj të vazhdo thotë, por jo, fajtori do të hidhet në zjarë, a i është zjarë flakërues që e shkull dhe e djek kretësisht skalpin e kokës. A i, thër, a i, thër, a i thërret thër, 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 këtë që i ka, i ka këthyër shpinën i është larguar besimit. Pra, që do të thotë, se në këtë dit, a i cili ka bërkeq, nëse do kishe të kishe mundësi të shpëtonë dhe prej pre denimit zotit, duke sakrifikuar dhe këto njerëzit më dashur, do të bënde vetëm për të shpëtuar vetën e ti. Por, nuk në më ndënodit, do të, sepse a dit, njeriu do të shpërblet vetëm për punët që i ka bërë. Lezër, duke parë, se vdekja është një nga elementët që e prish të rezinë e besimtarit, por ndërko është dhe një këshil dhe një rikujtim për të që të para përgatitet për ditën e madhe kur do dali para Zotit Gjeli Gjelaluhu, e nëzit atë që mos në jetën e kësaj botët. Pra lethë Zotit Gjeli Gjelaluhu, mos e lini jetën e kësaj botët të ju mashtëroj, dhe as djallin mos e lini të ju mashtëroj për Allahun Gjeli Gjelalu. Sepse Zoti gjithmonë kur na tregon neve në Kur'an, kur ai e di shumë mirë se kush është jeta e kësaj bote, sepse ai vetë krijoi atë, dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam na ka treguar se realisht kush është jeta e kësaj bote, që kur e shef me sy ajo të tërheq, se është e bukur dhe e ëmbël, por thot kujdes mos mashtroj, se po hyre, Allahu na ruaj ti në, në angazhohesh aq shumë sa që qëllimin kryesor, që do thot stacionin kryesor ose destinacionin tënë që du jeti për jetëshëm, duke e në nëngrijuar atë, sepse angazhosh me jetën e kësaj botë dhe prandaj Zotin na tregon se kjo botë është mashtruese. Vëllazër, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam na ka treguar neve duke na thënë që akthiru min dhikri hadimul ladhat. Shtojeni her pas here kujtimin e vdekjes, sepse ajo i prish kënaqësitë e njerëzit. Pra kur të merr vala e kësaj bote, kujtoje vdekjen, sepse vdekja kur ndodh është që këshilë për njëri që të reflektoj. Lezër, përsa ko Zodit Gjeli Gjelalu në kam bajtur në këtë botë të gjallë dhe ne jemi akoma e, uh, furnizohemi për Allahu Gjeli Gjelalu në jetën e kësaj bote, atëherë do të thotë që njëri unë do të jetë i para do të jetë i kujdeshëm, do të mos të mashtrohet me jetën e kësaj bote, sepse në atë botë, pra në ditën kër do dalim para Zodit, asë gjë nuk do të i bëj njëri dobi, as pasuria ti, as fëmia ti, përveç ati njeriu që i paracitet Zotit me një zemër të pastër. Prandaj thot Allahu xhelel xhelalu në ajetin kuranor, kur të arri gjëma më e madhe, pra dita e Kiametit, atë ditë njeriu do të kujtojë gjithçka që ka bërë. Dhe zjarri flakërues do t'i tregojë çdo kusht që sheh. Atëherë ai që ka shkelur gjithçka dhe ka para për, ka para jetën e kësaj bote, sigurisht që që do të do të ketë për streh xhehenemin kurse ai që është friksuar madhë, madhërisë së Zotit të tij dhe e ka frenuar veten nga epshet që Zoti e ka ndaluar atë, do patyshim që për këtë do të ketë streh gjenetin. Elusim Allahun xhele xjelaluhu që të na bëjë këtë jetë ë me me në atë mënyrë që Zoti e don ta është i kënaqur dhe elusim Zotin xhele xjelaluhu që kjo botë mos na mashtroj duke na larguar ne prej e eh, ahiretit dhe të na largoj vëmendjen tonë prej Zotit Xhelo Gjell Xhelaluhu dhe lutim Zotin Xhelo Gjell Xhelaluhu që të na i falë gjëna ato